Të nderuar teleshikues mirëmbrëma dhe mirë se vini në Horizont në Radio Televizionin Adrianet. Jemi këtu sonte me një grup të rinj, përfaqësues të Qendrës së Zhvillimit të Shoqërisë Civile, të cilët kanë ndërmarrë një nismë. Nisma quhet Të rrugdojmë së bashku drejt proceseve vendimtarëse. Dhe pjesë e kësaj nisme ata kanë realizuar një numër projektesh, një numër iniciativash, të cilat janë vënë në të mirë të komunitetit, i kanë sjellë diçka komunitetit ton, Durrësit, por jo vetëm të rinjve, të moshuarve, po megjithatë, në detaje këtyre nismave ne do t'i hym dhe do t'i diskutojmë me të ftuarit e mi në studio që unë që në fillim duhet t'i prezentoj me radhë e më pas fokusohemi tek tematika tona. Të ftuar kemi Mirjam Reçin, është koordinatore e Qendrës së Zhvillimit të Shoqërisë Civile. Mirjam, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Kemi Alban Ruzin, kemi Migena Nakon, është Valbona Madani dhe Fatjan Sulko. Mfal, Valbona Medani dhe Fatjan Sulko. Atëherë, Mirjam, unë do ta nis me ju. Qoftë edhe duke u nis ka pak nga roli si koordinatore e Qendrës së Zhvillimit të Shoqërisë Civile. Çfarë, le të themi, çfarë bën qendrën tuaj të funksionojë dhe çfarë është kjo ky motori i gjithë këtyre aktiviteteve që ju zhvilloni? Pra, çfarë pse e bën ju këto në fund fundit? Po, respektivisht ju e përmendët që nisma quhet Të rrugtojmë së bashku drejt proceseve vendimtarëse, dhe është rreth një iniciative që grupet rinore në Durrës kanë lidhur me përfshirjen më tepër të tyre në jetën politike dhe publike të qytetit. Në nivel lokal, flasim. Konstatimi ka qenë që grupet rinore në Durrës janë të vakta, pra nuk ka pasur një zhvillim normal të komuniteteve rinore, po të konsiderohet që Durrësi është nga qytetet më kryesore të Shqipërisë, pra ka pasur një vakum të aktivizimit rinor. Dhe kjo ka qenë shtysa ose incentiva e parë në të cilën ne kemi hedhur iden për zbatimin e një nisme të tillë, nisme e cila është konsideruar të jetë që nga viti 2012 edhe në vazhdim dhe është mbështetur nga qendra ndërkombëtare Olaf Palme dhe me fonde të qeverisë suedeze. Ne jemi në formën e një rrjeti, janë edhe organizatat të tjera në për Shqipëri që mbështesin nisma rinore. Më konkretisht në Durrës, ky grupim të rish që ka ardhur në vimësi duke u zgjeruar, sepse nuk është grupimi i ngushtë, është i hapur fillimi që të vinë të ri, është mbi baza vullnetare, duhet konsideruar kjo. Ata kanë kohë të lirë të angazhohen dhe të bëhen më të përgatitur, të themi, në jetën publike dhe jetën politike të qytetit. Në cilin sens? Në kuptimin që të rinjt, pjesë të angazhimit të tyre të përditshme kanë shkollën, por përpos kësaj kanë një pjesë shumë të lirshme kohe që duhet ta shfrytëzojnë në dobi të vetes, në rritjen profesionale dhe në dobi të komunitetit. Kështu që ky organizim dhe kjo iniciativë i lejon atyre hapësira që në forma të ndryshme, të cilat ne do të mund t'i flasim sot këtu, të angazhohen dhe të jenë të dobishëm për komunitetin dhe për qytetin. Në këtë këndvështrim programet e çdo viti që nga 2012 deri tani, të mbështetura dhe nga qendra ndërkombëtare Olaf Palme, e kanë parashikuar këtë që të ketë komponent të kualifikimit të këtyre grupimit të rinjve në tema të caktuara, supozojmë të drejtat e njeriut, vendimmarrja në politikë, angazhimi i qytetarëve drejt vendimmarrjes politike, mjetet e dialogut ndërmjet pushtetit lokal dhe komuniteteve, mjetet e monitorimit për vendimet që merr bashkia dhe se si qytetari mund t'i monitorojë ato. Pra, tematikat kanë qenë nga më të ndryshme në funksion që këta të rinj të artikulojnë më mirë nevojat dhe mendimet e tyre. Tjetër element kanë qenë fakti që këta kanë qenë të lirë të marrin iniciativa në dobi të komuniteteve. Mund të kenë qenë një grup i vogël komunitar në nevojë, mund të kenë qenë organizata në të cilat kanë bashkëpunuar, pra iniciativa që kanë ardhur si ide të tyre, që janë të dobishme për qytetin dhe që janë ndier të lirë të realizojnë. Nuk kemi një lloj, nuk e di, një lloj transplantimi të diçkaje nga këtu, por është diçka që ka buruar nga vetë komuniteti, domethënë nga të themi veçantit që komuniteti në Durrës ka. Ka, sepse mund kënë qenë iniciativat të tjera që janë marrë, po them, në Vlorë, në Firë, në Shkodër, dhe janë të tjera që mund t'jenë marrë në Durrës në adaptim të nevojave komunitare. Në këtë pikë vështrim kanë qenë edhe të lirë. Dhe duke menduar elementin tjetër që kur një grup rinor e incenton e nis diçka vetë, ka edhe pronsin mbi të dhe përkushtimin për ta bërë këtë gjë deri në fund. Në këtë pikpamje, njëri nga objektivat që ka qenë i synuar dhe që gradualisht arrihet me kalimin e viteve, është fakti që të krijohet një kulturë civile. Do thot një kulturë të një grup rinor, të cilët sot janë ndoshta në zonës shkollash, apo janë të rinj që zënë një vënd pune,
por nesër, pas nesër bëhen qytetar me përgjegjësi më të larta për të qytetit. Është ky qëllimi, se bëhen politikan, bëhen deputet, bëhen kryetar bashkie, po mundohet mos bëhen, por gjithsesi të jenë potencialiteti duhet. Pastaj se si rrjedh jeta dhe çfarë drejtimi merr, kjo është një çështje tjetër. Problemi është që të nisesh që tani që të kualifikosh një grup individësh të cilën marrin potencialisht fatet e qytetit në dorë në të ardhmen. Kushtëzimi tjetër që ne kemi nisur këtë dhe e përmenda pak më përpara ka qenë mungesa e një qendrorinore. Prej vitesh në Durrës mungon një qendrorinore. Dhe ka një hendek këtu sepse qytetet ndoshta edhe jo aq kryesore sa Durrësi kanë qendra aktive rinore. Në Durrës ka pasur një minus ose një mungesë të qendrave rinore. Pra, edhe ky lloj iniciative ka luajtur rolin, të themi, një qendre rinore simbolike në funksion të çështjeve të zhvillimit rinor. Nga ana tjetër, është parë një objektiv tjetër që grupit mos jetë vetëm me përfaqësi të nxënësve që janë në shkollat e mesme apo në universitete apo që kanë mbaruar, po të ketë një përfaqësi më të gjerë, jo vetëm të atyre që banojnë në zonë urbane, po mund të jenë të hapur edhe në zona periferike. Mjafton dëshira për të ardhur dhe për tu përfshirë. Gjithçka është bërë mbi baza vullnetare. Askush në këtë grupim nuk paguhet për kohën që harxhon, për energjinë, për idetë që hedh etj etj. Sepse është konsideruar që vullnetarizmi është jep e merr, proces që ti jep kohën tënde, po merr kualifikim, merr eksperiencë, merr njohje, merr kontakte me individ të cilët nesër pas nesër ty të lidh puna prap, por je më i kualifikuar për të bërë këto element, këto gjëra. Një element tjetër që ne kemi parë të dobishëm është se si informacioni tek ta të ri të shkojë në nivele më të larta se ata e marrin. Të rinjtë e sotëm supozojnë kanë informacion për internetin, për Facebookun, për teatrin, kineman, etj. Etj. Po nuk kanë pasur informacion, marrin një shembull se si funksionon Këshilli Bashkiak. Si merren vendimet aty? Si bëhet një mbledhje Këshillit Bashkiak? Dhe po të vëresh që nga 2012 deri tani, ata periodikisht kanë marrë pjesë në mbledhjet e Këshillit Bashkiak. Dhe në këtë këndvështrim kanë monitoruar pa të drejtë ndërhyrje, pa të drejtë diskutimi në pozicionin e vëzhgusit, kanë parë se si diskutohet, si rrihen mendime, si merren vendime. Le të themi cilat janë interesat që sjellin tek vendimmarrja. Dhe ju e dini që kjo është një drejtë e gjithsecilit, çdo qytetar ka të drejtën e vet për të informuar, por respektivisht në këshillat tanë bashkiak, sa qytetarë shkojnë dhe marrin pjesë, ka një vaksi shumë tipike. Atëherë pse të mos jetë kjo një fush që të mos jetë në vakum, po të jenë të rinj që marrin pjesë aty, nuk është kohë e harxhuar kot, qoftë edhe duke dëgjuar, por është kohë që merr informacion. Dhe këtë informacion ti e shërben sepse je më informuar pasaj për çfarë ndodh në qytet. Së pari din procedurën, si merret një vendim, së dyti ke informacionin çfarë vendimi ka marrë mës fundi. Së në fund fundi dhe vendim do të ndikoj tek gjithë ne pastaj. Tek cilësia e jetës së çdo qytetari. Aq më tepër që brezat e ri kanë edhe një avantazh tjetër, është fakti i përcjelljes së informacionit. Po. Ka një nivel shumë të mirë ndër komunikimin njëri me tjetrin. Me të tjerë, me grupe të tjerë. Në këtë pikë vështrim ne kemi parë të dobishme edhe rolin që ata luajnë në këto aspekte të ndërveprimit me pushtetin lokal dhe aftësimin e tyre jo vetëm në jetën publike, por edhe në jetën politike në të ardhmen të qytetit. Të mos harrojmë që përpos grupimit të rinor të krijuar që edhe të rinj të pranishëm këtu do ta përmendin, dhe që quhet Durrës Youth Movement ose Forumi Rinor Durrës, grupimi rinor Durrës. Këta janë pjesë edhe një grupimi tjetër që është Komisioni Këshillimor Qytetar Vendor. Ky është një komision institucionalizuar që ndërvepron në komunitetin e Durrësit me bashkinë Durrës, por ka të pranishëm edhe të rinj, sepse aty në atë komisionin që unë sapo përmenda, përfshihen grupime individësh që vijnë nga biznesi, që vijnë nga organizatat jo fitimprurëse, që vijnë nga grupe të tjera të interesit, por janë edhe grupe rinore. E kemi parë të arsyeshme që këta të kenë praninë e tyre edhe në komisione të institucionalizuara, që do thotë të njohura zyrtarisht nga bashkia, në mënyrë që të kenë sa më tepër shtrirje, të jetë një formë rrjedhimi në networku. Unë do ta nis me një element që e kemi pasur edhe ne si televizion tek edicionet tona të lajmeve. Para pak kohësh duke theksuar edhe të vullnetarizmin, të cilët ju e përmendët disa herë dhe më vërtet që është shumë i rëndësishëm. Ju ndërmorët si thua rehabilitimin, nuk e di, fjala mund të jetë e gabuar, rregullimin, ndërtimin nga fillimi ndoshta do ishte fjala më e mirë, te një lulishte pranë qendrës ditore të moshuarve në Durrës. Ata janë njerëz të moshuar, nuk i kanë gjitha kushtet për të jetuar ashtu siç ne të gjithë duam të jetojmë. Ai ka qenë fati i tyre, ka një qendër, është ndërtuar nga bashkia, ata shkojnë, shpenzojnë një ditë aty.
ndërkohë që ju shtuat atyre, le të themi, një hapësirë disi më ku ata dhe mund të shlovën. Pse? Do mund bënit shumë gjëra tjera, me atë kohë, me atë mundim, mund bënit shumë gjëra tjera. Pse bët atë? Unë po e përmend paksa në parim, se pastaj duhet ja lë fjalën të rinjve që tregojnë se si punuan. Nuk e di, don se cili mund të flas çfarë doi dhe si nuk është. Në fakt kur merret një vendim për një iniciativë, është rrënje mendimesh ndoshta për ditë tëra. Dhe pse duhet bërë kjo dhe nuk duhet bërë kjo gjëja? Duke konsideruar në faktin që grupe të caktuara të shoqërisë kanë nevoja të ndryshme, konsideruam që të moshuarit janë një grupim që duan shoqërizim. Ose tek e fundit duan edhe kushte më të mira të jetesës, qoftë edhe të përditshme. Ju e përmendët, ai është institucion versit bashkisë. Por bashkia, sikurse e dimë të gjithë, ka buxhete të limituara dhe mund të mos jetë mundur në një moment të dhënë që të ketë gjitha cilësore. Dhe në këtë këndvështrim ne konstatuam që lulishtja pranë QDM-s, si pjesë e QDM-s, ka qenë pothuajse e rrënuar. Ishte kthyer në parkim për makinat e zonës aty rrotull. Pra nuk kishte asnjë lloj funksioni. Dhe për pasoj, duke qenë se ne kishim pak fonde dhe kishim bashkëveprimin e bashkisë dhe miratimin e bashkisë dhe energjinë dhe pozitivitetin e këtyre të rinjve për t'ja ndryshuar faqen e asaj lulishte, kjo gjë u bë. Madje ata gjykuan edhe për emrin dhe e quajtën Hopshti Eden për gjyshrit tan. Dhe për emrin është debatuar shumë për të menduar se cili do ishte emri më i përshtatshëm. Emrit kujton fillimin, ndërkohë që po pastaj të thuash është si një dhuratë, por më tepër se si shkoi procesi i punës atje, unë ja lej fjalën grupimit të rinjve kushto. Nuk e di, kush edhe qoftë edhe Arbani, qoftë edhe vajzat mund të... Okay, po, inicioj ju me qënë se janë pjesa më e re e kësaj organizate dhe duke qënë se ishte një dëshirë shumë e madhe për mua, mbi gjitha të bëja një punë vullnetare dhe të shërbija këti loj komunitetin mbi gjitha gjyshërve ta, ishte iniciative e zakonshme që vërtet pash një grupim të rinjë që donin të tregonin vetën e tyre, të tregonin diçka që ne nuk kemi të rinjë apatik, po edhe ne veprojmë dhe ne dham me aq sa kishim mundësin kontributin ton, duke munduar që të rikonstruktohemi atë pjesë që menduam të arsyeshme që edhe pjesa e të moshuarve të ndjen tek naistin dhe të merrte atë satisfaksion që edhe ne morëm. Puna pastaj u pa, domethënë, zgjati për një periudhë një javore derisa i vum zbatim gjitha. Jo, ajo çfarë don më tepër se sa le të themi puna konkrete, sepse kam përshtypjen që asnjëherë nuk është e pamundur, asnjëherë nuk është e vështirë të bësh një punë. Absolutisht. Puna është ta fillosh, të të shkojë mendja, të kesh dëshirën, të kesh vullnetin dhe kjo është ajo çfarë më bën që dhe unë dua që ju ta me të vërtetë ta shprehni. Domthonë një grup të rinjsh atje që shpeshherë ndoshta dikush edhe mund t'ju shohë si me qesëndi, por që bëni një punë që ata moshuar atje që në fund fundit mund mos jetë tamam gjyshi im, po është një gjyshi dikujt që i shërben. Nuk e di, iniciativa tilla ju keni pasur disa, jo tamam në shërbim të moshuarve, po ju keni iniciativa në shërbim të komunitetit rom, në shërbim të komunitetit të fëmijëve autik. Çfarë përfaqësojnë këto lloj iniciativash dhe ku doni të arrini? Pa tjetër, më thuaj. Nga jo qëfar ju përmëndët, si që tha që ishte dita ndërkomtare e Romve, apo dita ndërkomtare e autizmet. Duke parë që shpesh herë është bërë debatet mjaftë mdhaja për komunitetin Rom, duke mos pasur ata një vendodhje të sakt, dije që komunitetin Rom është një komunitet në lëvizje, pra dhe më thënë lëviz nga një vënd... Kanë ato specifikat e veta që... Po, duke parë, do më thënë, këto pak najsi që ato mund kënë me këtë jetesën e tyre, neve thjesht, ngritëm zërin tonë, si të rinjë, për të ndikuar në instanca më të larta. Jo thjesht vetëm në popullsinë që ato banojnë, në dim shumë mirë që ato jetojnë në zonën e një shtullës. Është një zonë, do më thënë, mjaft e varfër, unë e kam vizituar vetë si ere, dhe kam parë që ato jetojnë në kushte mjaft të vështira. Duke parë domethënë gjendjen e tyre, kushtet e tyre të jetesës, ishte thjesht një zë nga brenda që na vinte thjesht si grup. Ndoshta ata kanë nevojë për vëmendje. Po, kanë më tepër se sa. Sepse ngaherë edhe një lëmosh po t'u japësh nuk është aq. Si thojnë asa fjale, lëmosha nuk të mban asnjëherë. Duhet thjesht puna jote që të vazhdojë, që të bash familjen. Dhe
përkoj mjaft mirë, domethënë ajo iniciativa jonë që ne kishim për të drejtat e njerëzit, përkoj pikërisht me ditën ndërkombëtare të rombëve. Atë ditë ne kemi bërë thjesht po përmend pak me pak fjalë, kemi bërë një marshim të tillë që nga shkolla Isuf Ferra deri në vendbanimet e tyre. Pra, ne kemi dalë me pankarta duke i drejtuar thjesht edhe instancave më të larta që shiko, ka dhe njerëz të tillë që kanë nevojë për ne, kanë nevojë për ju. Pra, kanë nevojë për një punë edhe për gjithçka. Edhe sikur thjesht dhe një banesë të tyre. Ndërsa për ditën e autizmit mund të flasim me të gjitha mosha. Motivi më i madh që ne na ka nxitur për të qenë aktiv, domethënë pranë komunitetit të rond, në simbolikën e ditës ndërkombëtare të rondëve, ka qenë dëshira jonë për të ndetur pranë komuniteteve në nevojë dhe për të suportuar nevoja dhe vështirësitë e tyre për të dëgjuar zërin e këtyre komuniteteve. Dhe ideja dhe motivi, domethënë për të qenë pjesë e komunitetit të rond, i motivon dhe i suporton më tepër domethënë problematikat e këtij komuniteti. I bën ata të ndjehen më mirë që kanë një zëm tepër që i mbështet. Në kjo është tepër, kam përshtypjen kur pavarësisht formës apo natyrës së një problemi, po kur ai problem del në sipërfaqe, diskutohet, sillet në vëmendje të gjithëve, vetvetiu merr zgjidhje, mund mos zgjidhet në total, por hyn në rrugën e zgjidhjes. Diskutohet për atë problem, ai problem shtrohet në instanca më të larta, angazhohen personat të caktuar, cilët për arsye ndryshe mundet që edhe për arsye interesave ose jo mund ta dëgjojnë problemin dhe mund ta shtrojnë dhe përzgjidhin këtë problem. Kështu që edhe mbështetja e grupit të rinjve për këtë komunitet si simbolik për të qenë pranë këtij komuniteti nevojë është i motivon dhe i ju kam përshtypjen keni keni zhvilluar edhe aktivitete që në një mënyrë apo në një tjetër kanë të bëjnë me vetë ju. Ju keni pas javën e rinisë, është java ndërkombëtare e rinisë, mos qofsha gabim, edhe keni, mund mos jetë shprehja e dur, po keni sensibilizuar ju vetë problemet tuaja. Si ka qenë pritja, don? Si ka qenë qoftë edhe zhvillimi i këtij aktiviteti, po edhe pritja nga të tjerët? Duke qenë se problematikat midisore janë shumë të mëdha, unë nisëm nga kjo, domethënë, meqë ishte ditë java globale e rinisë, unë nisëm pam zonën e Knetës, që është një zonë mjaft problematike. Duke parë kanalin që ekziston në këtë zonë, unë nisëm nga ideja që pse jo të bëjmë edhe ndryshimin, ndoshta me pak mundësi ose me pak gjëra mund të bëjmë një ndryshim të madh. Ishte thjesht pastrimi i kanalit anash. Do me thëmë, pastrimi filloj në këto zonë. Kjo nuk ishte thjesht një zë thjesht që komuniteti që ata jetoj, që është brënda në zonë, ti themi që dil jashtë, pastro një her jashtë, pastro shtëpin të ndë brënda. Kjo ishte. Më pas kemi vazhduar edhe me aktivitetet të tila, si që kanë qenë aktivitetet kulturore me shkollat të ndryshme, ka qenë, do me thëmë, sensibilizimi tyre, por nuk ka qenë thjesht një aktivitet për dëshirë, apo thjesht për të pasur një aktivitet. Ishte aktivitet i me motivim brënda. Pra, ne aktivizonim të rinë, do të thotë që sporti është diçka e mirë, diçka kultur, është një kultur, sporti është një kultur. Kjo ishte që kemi bërë në ditën e globale të rinjës. Arban, ke shkuar atje në cepë dhe nuk duat të mikësh. Aktivitetet që ju zhvillot, që zhvilloni dhe ne dhe u përmendën këtu pak. Ndihma që ju i dhatë komunitetit të moshës së tretë, qendrës ditore të moshuarve në Durrës, duke i ndërtuar një lulishte. Sensibilizimi që ju i bëni problemeve që mund të ketë komuniteti rëm, ose mobilizimi që ju vetë i bëni rinis, qoftë edhe për të pastruar një kanal dikur në zonën e Knetës. Zonë, kjo është thjesht shembull konkret. Po të gjitha këto kanë në mund të jemi edhe unë gabim. A kanë në thelb këto një lloj shkundje që i bëhet gjithëve ne për ta përforcuar atë kulturën tonë civile, për të qenë njerëz fundit? Atëherë, siç e dinë gjithë, jo vetëm qyteti jonë Durrësit, por gjithë Shqipëria ka probleme të tilla. Por në Durrës konstatojmë shumë që rinia është apatike edhe me këtë aktivitet që ne si organizatë veprojmë, kërkojmë të mobilizojmë që kjo rini të mobilizohet në aktivitete ndryshme, e cila është në dobi të qytetit, në dobi të qytetarëve. Dhe duke qenë iniciuesit e këtij aktiviteti, kërkojmë edhe ndihmën nga të rinjt të tjerë. Dhe nëse bashkëveprojmë të gjithë bashkë në këto aktivitete, në shumë aktivitete të tjera,
ne mund të kemi një standarde teste më të mirë, mund të kemi një kulturë më zgjeruar, mund të kemi një bashkëveprim midis moshave, midis rinisë, midis gjithë pjesëmarrësve në qytetin tonë. Dhe kjo mendoj se është thelbi i gjithë këtyre aktiviteteve. Shpesh në herë janë ato gjërat e vogla që janë ndryshime të mëdha. Duhet konsideruar edhe maksimalizimi mundësive që ata kanë. Nëse ne ngrihemi dhe bëjmë një solidarizim pro problemeve të minoritetit, rom, kjo s'do thotë që i zgjidh problemet e tyre. Absolutisht. Por sikurse përmendët, çon idenë që është një grup rinor i cili solidarizohet me ta dhe atyre që strukturave, institucioneve që kanë në dorë për zgjidhur çështjet të minoritetit rom apo komunitetit ballkano-egjiptian individëve në nevojë mund ta zgjidhin këtë gjë. Ne mund bashkëveprojmë edhe në elemente të tillë të përmbysjes së paragjykimeve ose diskriminimeve. Pra në çështjen e paragjykimeve pavarësisht se ju e lidhët me komunitetin rom, por unë dua dal tani realiteti është realitet. Tek ne ka disa paragjykime sa i përket të simuarve autik. Është një dukuri që ka hyrë së fundmi, do ne nuk kemi dëgjuar ndonjëherë më parë dhe prandaj janë dhe këto paragjykimet. Puna që bëni ju, se unë e kuptoj, ju sjeni mjek, as infermier, por ama puna që bëni për të sensibilizuar këtë lloj ndjenje pranimi ose ndjenje njohje, që nuk është një gjë e jashtëzakonshme me rastin e ditës së autizmit. Çfarë sjell? Don çfarë na sjell ne si komunitet në tërësi? Don si na ndihmon? Edhe kjo në këtë kuadër është. Do me thënë, në kushtet ku ne flasim për një shoqëri të zhvilluar, dhe paragjykimet dhe diskriminimet nuk duhet ekzistojnë. Problemi i autizmit teksa shtrohet me shumë forcë, i takon një grupimeve të tilla, të cilët duhet të qohen pro integrimit të këtyre grupeve në shoqërinë tonë. Të mos harrojmë që ka iniciativa të Ministrisë së Arsimit dhe të Sportit që fëmijët autik të jenë pjesë përbërëse e klasave normale. Gjë që do ishte një nisëm shumë e mirë dhe duhet institucionet ta angazhojnë atë. Por gjithsesi edhe të rinjt kanë në dorë qoftë sensibilizim me anëflet palosjeve, me posterave, apo ndihmë konkrete për të ardhur mundësisë së integrimit të këtyre fëmijëve në komunitetin e fëmijëve në tërësi, fëmijëve normal. Mos harrojmë që ky aktivitet nuk është bërë vetëm. Pra, nuk ka qenë iniciativë direkte e jona, apo ne kemi qenë partnerë të organizimit të institucioneve shtetërore dhe jo shtetërore që funksionojnë në Durrës, në mënyrë që të kishte më tepër institucione që sillnin zërin e tyre pro solidarizimit me një nevojë të tillë. Autizmi është një fenomen i cili nuk ka pse të heshtet për të. Pra është një fenomen që duhet zgjidhur dhe duhet adresuar siç duhet, siç e bën bota e qytetëruar, kur çdo fëmijë autik të shihet si një person me nevoja specifike, por që ka dhe mundësitë e veta për të zhvilluar. Një aktivitet i tillë ku pati shumë pjesëmarrës. Donë ishte edhe dita e familjes. Durrësi pati atë marshimin e vet nga qendra deri në pjesëmarrësit ishin nga më të vinin nga drejtime nga më të ndryshmet, përfshirë edhe rinin, përfshirë edhe ju. Donë pse u bët juve pjesë e kësaj ditës familjes, le të themi, e këtij aktiviteti të madh ku ju bët pjesën tuaj sado. Ajo ka qenë nisëm e organizuar dhe ideuar nga drejtoria e shërbimit social shtetëror. Mm-hmm. Dhe në fakt është institucion shtetëror i cili ftoi organizatat jo fitimprurëse të Durrësit edhe katër komunitetet kryesore fetare në Durrës për të bërë një marshim tipik për të forcuar rolin dhe vlerën që familja ka. Është ditë simbolike mbarbotërore, është ditë ndërkombëtare dhe sigurisht ditët e vlerave që janë ndërkombëtare është e mira që të risillen në vëmendje të komunitetit dhe të publikut. Dhe veçanërisht kur flitet për familjen tranzicion, familjen në shpërbërje, familje që e humbet rolin dhe funksionin e saj, është shumë e rëndësishme që të jepen mesazhe të tilla. Kështu që aty në atë aktivitet që ju me të vërtetë e quani masiv, ka pasur edhe masivitet të institucioneve të cilat kanë qenë të përfshira, institucione
që secili ka pasur rolin e vet për të luajtur në mënyrë që të ftoheshin sa më shumë qytetarë dhe në të vërtetë qytetarë kanë ardhur më shumë se sa shpritej. Dhe secili prej tyre ka me prezencën e vet ka demonstruar që e do dhe i është integruar në vlerat e familjes, ka luajtur pra rolin e vet në kuptimin simbolik dhe ju e dini që është mbjell edhe një ulli në formën e mesazhit të paqes, thjesht për të promovuar dhe për të forcuar edhe një herë vlerat që familja ka dhe rëndësinë që të rritë e sotëm duhet kuptojnë që familja ka vlerë dhe ka shtrirje në të ardhmen. Dhe mesazhi ky ka qenë familja si lidhje me të shkuarën, por urë për të ardhmen. Mesazhi i gjithë aktivitetit promocional pro familjes. Duhet ju pyes diçka. Ju përmendët që në fillim, po mund edhe të mos përgjigjeni juve, nuk është se është e detyrueshme. Ju përmendët që në hapje të bisedës son faktin që ju jeni pjesë e një rrjeti i cili plotëson njëri tjetrin, komponentët plotësojnë njëri tjetrin. Dhe ju funksiononi në Durrës. Trajtoni probleme të ndryshme që kanë të bëjnë me Durrësin. Por në marrëdhënien tuaj me partnerët e tjerë të qyteteve të tjera, me shoqata si Motra, me grupime si Motra, me të rinjtë të tjerë, gjeni të njëjtat problematika, bashkëpunoni njëri me tjetrin. Atëherë, duke qenë se organizata janë operanë në qytetin e Durrësit, kemi pasur aktivitete ku në kanë ndihmuar edhe organizata që janë në rrethet, në rrethet ndryshme të Republikës së Shqipërisë, si për shembull themi intelektualet e Rishpres që janë në qytetin e Shkodrës, ose RSL, Rinia në Sirmarin e Lirë, që janë në qytetin e Kuksit. Ne kemi pasur aktivitete të përbashkëta midis dy organizatave të qytetit, dy qytetet e ndryshme. Për shembull në Shkodër kemi qenë një aktivitet i cili ishte quaj të ndërtojmë Europën së bashku, ku ishin të rinj nga gjithë Republika e Shqipërisë, ishin nga Korça, nga Vlora, nga qyteti i Shkodrës, patjetër. Nga Fieri, edhe ne që ishim pjesëmarrës nga qyteti i Durrësit, u diskutuar problematikat, u diskutuan projekte të cilët ne si rrjet organizatash mund të veprojmë, mund të ndërtojmë në të ardhmen. Ne për aktivitetin në qytetin e Kuksit, në rinjën në Sipërmarrin e Lirë, kemi si funksiononin si qendër rinore për të marrë se kuptohet kemi nevojë patjetër shumë ky është qëllimi shumë aktiv në shoqërinë civile por gjithsesi kemi nevojë për të mësojmë aktivitetet që ata kanë bërë në dëbi të komunitetit jeta është shumë e gjatë në dëbi të komunitetit prandaj ato shkëmbimet e eksperiencave me qytetet e tjera me organizata të ndryshme nga qytetet e tjera të Republikës së Shqipërisë janë gjithmonë të pranishme dhe kemi patur edhe janë shkëmbime në kuadër. Duhet t'ju bëj një pyetje që ka të bëjë me ndjesitë tuaja personale. Si e shihni problematikën e rinisë dhe si e shihni përgjigjen që mund t'i japë rinia këtyre problemeve, duke parë edhe qytetet e tjera? Është e njëjtë, ka problematikë të njëjtë dhe sjellje të njëjtë nga rinia, qoftë mirë, qoftë keqe kjo, qoftë apatike, qoftë shumë entuziaste, po është e njëjtë apo Durrësi është ndryshe, Vlora ndryshe, Korça ndryshe? Pak a shumë problemet që janë pak a shumë të njëjta për të gjithë në çdo qytet. Nuk bëj gabim unë nëse them që ky lloj bashkëpunimi ndihmon në një lloj është në forcimin e të rinjve, domethënë nëse ne veprojmë në qytete të ndryshme, nuk do të thotë që kemi ide të ndryshme apo problematika të ndryshme. Problematikat janë të njëjta në çdo vend që jemi, edhe jashtë kufive të Shqipërisë. Patjetër. Do të theksoj edhe një nga qëllimet e bashkëpunimit dhe shkëmbimit të eksperiencave është krijimi një rrjetëzimi dhe kontakteve të organizatave dhe qendrave ndryshme rinore në qytete ndryshme në mënyrë që problematikat cilat janë përgjithsisht identuara janë të njëjta në qytete ndryshme me diferenca të vogla, mund të jetë problemi i punësimit, problemet e arsimit, problemet e ndryshme ekonomike, mund të jenë problemet e angazhimit dhe të kohës së lirë, por gjithsesi problemet janë pak a shumë të njëjta në qytete ndryshme. Ajo që ndryshon është se sa aktiv janë të rinj në këto qytete dhe në këto rajone ndryshme të Shqipërisë. Sigurisht kanë diferencat e tyre dhe specifikat e tyre. Por qëllimi është që ne të evidentojmë problematikat dhe hapat që kanë bërë përpara grupet e të rinjve në qytete të ndryshme të mësojmë prej tyre, të japim eksperiencën tonë dhe kjo mendoj shërben edhe për aktivizimin dhe përfshirjen më të madhe të rinjve. Ne tregojmë që jemi të rinj aktiv jo vetëm në Durrës, por edhe në qytete të ndryshme. Dhe kjo është qëllimi kryesor. Unë nuk bëj gabim nëse them që ju më vërtet jeni bashkë, ndërtoni diçka bashkë, kryeni aktivitete të ndryshme. Por në fund fundit ju punën tuaj e masni. Dini si ta masni, dini si të masni efektet, të mirat, gjërat pozitive, mangësitë,
ka sisteme dhe ju kam përshtypjen që i aplikoni dhe për të treguar që ku duhet më shumë dhe ku duhet më pak. Këto aktivitete që ju bëni, sjellin feedback, pra sjellin diçka pozitive, jo direkt të nesërmen, por mas një periudhë kohe, arrini ju të shikoni një lloj përmirësimi nëse, nuk e di, nëse shpreje e drejt përmirësim, pa, ka një përgjigje, pra kur ju merrni një veprim për të sensibilizuar diçka, arrini ju të kuptoni që mas 6 muajsh ka një sensibilizim më të lartë për këtë lloj çështje? Me sa kam parë, pa tjetër që ka një risi dhe ndryshim, vërtet deri dje flisnim për një rini apatike. Nuk themi se është shuar ende, ka akoma punë për të bërë, por shikoj që po ndryshon çdo ditë dhe dëshira për të bërë pjesë vullnetare apo për të marrë nisma në këto iniciativa, e shikoj që të rinjt janë angazhuar dhe ka të rinjt që kërkojnë të japin kontributin e tyre, kërkojnë të sjellin ndryshim në shoqëri. Ndoshta të rinjt mund mos angazhohen sepse mund të ekzistojë ai mendimi që nuk është se bëjmë gjë. Pra edhe po u angazhuan nuk ndryshon në gjë. Është e drejtë kjo apo është e gabuar? Nëse ka angazhim, arrin tek ndryshimi apo jo? Lëvizjen negative ka pas gjithmon, a do të ketë gjithmon. Shumë drejt, ashtu është. Po mendim është si diku që qoftë një person veproni vetëm, ai nuk mund të ndryshojë një grup, një tërësi njerëzish. Po nëse ne si të ri arrim të bashkëveprojmë midis nesh, të punojmë së bashku, ne mund të kemi një përmirësim më të dukshëm. Sa vetëm. Edhe, si shpo thonë edhe Bona më përpara, interesit të rive ka arre dhe gohë rritu, dhe sepse ata mund të shikojmë edhe në qëndën tonë që i ka na vinë të rije një dita ditës. Me ide shumë të reja, inovative, po të shofosh ditë për ditë ke të rinë që kanë ide shumë të mira mbi ndryshimin që duan të bëjnë. Por ama, kjo është, pavërsi se të rritë do shta vinë në qëndër për ditë më shumë. Prap dursi një qëndër rinore nuk e ka. Ja. Pra ju nuk keni arritur të hapni një qëndër rinore. Nuk është se është e domozoshme për të pasur një qendër rinore, por sigurisht ajo është një tregues i vullnetarizmit. Kjo është një plan ose një ide që duhet hedhur dhe tham që ky është një model i mirë se si një qendër rinore mund të funksionojë. Durrsi ka qendër kulturore të fëmijëve, pra për fëmijët e ka diçka. Po. Është një institucion që funksionon që është i limituar, themi, në funksionet që kanë fëmijët dhe aspektet kulturore, sportive lidhur me fëmijët. Ndërsa target grupi i të rinjve ka disa aspekte të tjera që duhet organizuar. Kjo mund të jetë edhe çështje kohe, mund të jetë edhe çështje e një institucioni që duhet ta marrë përsipër, mund të jetë edhe çështje fondesh, mund të jetë edhe çështje që pushteti lokal mund ta rekomandoj diku në bashkëveprim me ministrinë përkatëse për ta hapur. Rëndësishme është që ndonjëherë iniciativat kur kanë feedback, kur ju e thatë, domethënë ka një ndryshim pozitiv, atëherë kuptohet që struktura ngelet për të vendosur, iniciativa është e mirë. Por jo të gjitha iniciativat përfundojnë në feedback pozitiv, por ndonjëherë rëndësi ka procesi, që ti e çon procesin deri diku dhe pastaj për një arsye objektive mund të ndodhë që nuk finalizohet. Por procesi ndonjëherë mund të jetë pozitiv, përfshirja e rinisë të jetë pozitive, mund të ketë rezultat në fund, mund edhe të mos ketë rezultat. Rëndësishme është që përfshirja e rinisë në vetvete është pozitive. Në vetvete është pozitive. Pastaj janë njësër faktorësh të tjerë që duhen përfshirë që iniciativa të japë rezultat në fund, se nuk është vetëm rinia, po të ishte ashtu, s'do kishte një gjë pa u bë. Iniciativa u mbaruar me sukses. Por janë edhe një, kam përshtypjen duhet të ketë një mori faktorësh të tjerë që duhet marrin vendimin që duhet marrin që të dalë me duhet të ketë një vullnet përtej vullnetit të rinjve. Duhet të jetë vullnet në një shkallë më të lartë. E gjeni këtë vullnet në punën tuaj, në aktivitetet tuaja? Për sa kohë këto grupime të rish kanë bashkëvepruar me institucione ku puna e tyre është vlerësuar, kjo do thotë që edhe në parim iniciativet e tyre janë vlerësuar. Sigurisht mund të ketë edhe institucione që kanë një vullnet të themi neutral, apatik dhe nuk do preferonin të bashkëvepronin ose ju duket skeptike puna e të rinjve, sepse varet nga koncepti ose nocioni që ti ke lidhur me punën e dikujt. Por në tërsi puna ka ecur sepse edhe janë fuqizuar grupet rinore dhe janë bërë më specifik në punën që kanë bërë. Iniciativë mas iniciative janë dhier më të sigurt dhe kanë bashkëvepruar më mirë. Dhe institucionet i përdorin të rinjt dhe angazhimin e tyre si tregues për të vlerësuar punën e tyre.
sa buxheti dhe strategjitë e tyre janë efektive dhe vlerësohen nga komuniteti dhe këtë vlerësime e japin të rinjtë. Dhe këtë jeni përfshirë ju në këtë lloj vlerësimi, le të themi pra. Po, është një metodologji që Patroni po përmend dhe mund ta shpjegoj që ka të bëjë me vlerësimin e komunitetit për qeverisje. Po, vlerësimi i komunitetit për qeverisjen është një metodologji e zbatuar nga Durrës Youth Movement në mbështetjen e Olaf Palme, ku të rinjtë janë angazhuar në një projekt dhe në një metodologji për vlerësimin në bashkëpunim me institucionat vendore, me njësa institucionat vendore të qytetit Durrësit, sepse me to lidhen nevoja dhe pritet zgjidhja problematikave. Fillimisht është kontaktuar me gjithë institucionet cilat mundet të zgjidhin problematikat e të rinjve, është diskutuar me këto institucione posaçërisht me takimet me secilin nga përfaqësuesit e institucioneve, ku janë vlerësuar buxhetet përkatëse për të rinjtë, për problematikat e të rinjve, janë vlerësuar strategjitë cilat ato kanë në dispozicion për këto problematika. Njëkohësisht është vazhduar me krijimin e grupeve dhe fokus grupeve të rinjve dhe marrja e feedbackut nga të rinjtë dhe nga institucionet lidhet me këto problematika. Është evidentuar, është vazhduar në një fazë tjetër ku institucionet dhe të rinjtë kanë vlerësuar shërbimet ofruara përkatësisht nga institucionet, të rinjtë kanë vlerësuar shërbimet me nota nga 1 deri në 5, ku 5 ishte nota maksimale dhe 1 ishte minimale, për çështje ndryshme dhe institucionet kanë vlerësuar ofrimin e shërbimeve nga ana e tyre me nota. Sigurisht ka pas diferenca sepse patjetër, diku ka më shumë diku. Ego është domethënë në secilin grup, kështu që çfarë lloj, le të themi, problematikash janë identifikuar? Problematika në kuptimin që ka të bëjnë me rinin në përgjithësi, nuk do të hyj detajeve. Sigurisht ka pasur një sër problematikash, por problematikat themelore janë problematikat e punësimit, problematikat e pjesëmarrjes së të rinjve në vendimarrje dhe problematika e kohës lirë, pra angazhimi i të rinjve në një shfrytëzim efektiv të kohës së tyre të lirë. Këto kanë qenë problematikat kryesore, të cilat janë paraqitur institucioneve përkatëse dhe janë përfshirë në një plan veprimi ku mundësisht institucionet të përfshinin në rrugën e zgjidhjes këto problematika. Kam përshtypjen që të trija këto element, të tri këto probleme që ju përmendët nuk zgjidhen brenda 24 orëve. Sigurisht nuk zgjidhen brenda 24 orëve, por e rëndësishme është të ekzistojë vullneti i mirë nga ana e të rinjve, fuqizimi i të rinjve dhe nxjerrja pa më fort se këtyre problematikave, gjithashtu dhe vlerësimi këtyre problematikave dhe marrja në konsiderat dhe futja në rrugën e zgjidhjes. Sigurisht janë problematika që nuk zgjidhen as në Shqipëri as në vend tjetër dhe kërkojnë një sër ndërhyrjesh, jo vetëm në nivel qendror, por edhe në nivel lokal. Kam përshtypjen që do të jetë pak edhe çështje, nuk e di, çështje mentaliteti, çështje përqasjesh, çështje sa i hapur je përkundrejt një tjetri, domethënë nuk besoj se është aq e vështirë të përfshish mendimin e të rinjve ose ti përfshish të rinjtë në vendimarrje, se nuk po flasim për papunësim. Zgjidhja e papunësisë është një çështje që tej kalon në është madhore. Nuk po flasim ndoshta për ngritjen e qendrës rinore sepse është çështje fondesh, buxhetesh, dikush i ka, dikush nuk i ka. Ka prioritete që ndoshta janë më të rëndësishme se sa një qendër rinore. Ne të gjithë donim, por mund të ketë një prioritet tjetër, mund të jetë një rrugë që është shumë më rëndësishme se sa një qendër rinore, mund të jetë një shkollë që është më rëndësishme se sa një qendër rinore. Por ama pjesëmarrja e të rinjve në vendimarrje nuk besoj se ka pengesa përveç vetë njerëzve që shpeshherë mund të krijohen pengesë. E shikoni këtë lloj muri? Duket se e gjeta fjalën. Jo, respektivisht çdo lloj iniciative që mund merret edhe nga institucionet e tjera të rinjve intereson ky grup opinion ose ky lloj vullnetarizëm ose ky lloj impenjimi, sepse edhe nëse shikoni politika synon të targetojë dhe të marrë element që vinë nga grupet rinore, nga shtresat rinore. Sepse përmbledh potencialin, energjinë, suksesin, motivacionin, kohën e lirë etj. Kështu që thuhet edhe në fakt është e praktikuar që grupet rinore mundet të sjellin ndryshime. Dhe dihet edhe që në historinë, në momentet e zhvillimit, kanë qënë të ideuar, të iniciuar dhe të realizuar nga të rritë. Kështu që çdo institucion do të avlerëson të punën që të rritë bënë, e rëndësishme është kanalizimi ose
drejtimi energjive të tyre edhe i proceseve në një rrugë të drejtë. Edhe metodologjia që Fationi foli është provuar tjetë e sukseshme, sepse është një metodologji që i merë në faza të gjithë procesin, nga fazat e para të informimit të institucioneve dhe të grupeve të targetuara në nevojat që ata identifikojnë, në vlerësimet që ata japin, dhe në adresimin e një procesi që del si element prioritar dhe realizimin e tij në momentin e fundit. Kështu që këto lloj grupimesh dhe iniciativa shërbejnë ka energjia dhe procesi i organizimit dhe i orientimit të tyre dhe sigurisht që pritet të kenë rezultat. Dua të rikthehem një fjale që tha Migena. Shpar kur Migena po shpjegon të atë projektin, iniciativën që ju ndërmorët në zonën e Knetës për pastrimin e një kanali, mund të ishte qëlloj kanal, po mund të qëllon të çdo gjë tjetër, nuk ka rëndësi. Ju thatë, pastroni një herë jashtë, pastaj pastroni shtëpinë brenda. Me këtë lloj fjalie, që unë nuk do ta kisha gjetë më mirë se kaq, njerëzit kalojnë shpeshherë nga një ekstrem në ekstremin tjetër dhe nga një ekstrem ku me një ndjenjë shumë të lartë komunitare, me një përgjegjësi shumë të lartë kolektive, kemi kaluar në të ekstremin tjetër ku secili shef punën e vet dhe ne themi shtëpia jonë është e pastër, ndërkohë që jashtë dritares mund ta hedhim atë lëkurën e bananës dhe pastaj bërtasim pse nuk e pastron bashkia rrugën. Ndërkohë që jemi po vetë ata që bëjnë pisë. Tani shembujt që mora unë janë shembuj, don janë shembuj. Janë tjetës përditshme. Ajo çfarë mua më intereson është kjo, sepse ka diçka që i bashkon gjithë këto aktivitetet tuaja, që është dëshira juaj për të punuar qoftë edhe falës, është le të themi dëshira juaj për të promovuar një lloj ndjenje kolektive, një lloj përgjegjësie kolektive, një lloj vullnetarizmi që quhet në gjuhën modernët pas viteve 90, se përpara kishte emër tjetër. A kemi në nevojë si shoqëri edhe për pak vullnetarizëm? A kemi në nevojë apo duhet të presim çdo gjë që ta bëjnë të tjerët? Domthonë, dhe a çoni ju si rini, si grupim rinor, a keni si synim që të arrisim këtë lloj ndjenje? Vetë si qytetar, vetë si njerëz, se ne shpeshherë themi pse se pashtron X-i apo Y-i plajin, apo nuk e di. Ndërkohë që ne jemi ata që e bëjmë pisë faktikisht. Që ofse gjithë të rritë do këshin menduar dhe veproni kështu si ne atëherë do këshin nuk dhe ishim duke biseduar përsa i përket motivimit të rive. Mirë, me gjithë të të. Me këte që po, me këte angazhim që po ndëm po marim, është i themi të rive të vinë, të nëndimojnë, jo vetëm ne, po dhe vetën e tyre, familjen e tyre. E, kam përshtypje që është më tepër ndihmë për të gjithë, sesa për ju, apo për ata, apo për dikë tjetër. Është për të gjithë, natyrisht është për të gjithë. Dhe duke qenë se ne sensibilizojmë të rritë në një krijimin e një qyteti më të pastër, në një ambienti më të pastër, atë edhe jetesa është më e pastër, më e mirë. Kështu që do të bëjë thirrje gjithë të rritë. Po, më thuaj. Unë theksoj se një ndër objektivat kryesor të angazhimit të secilit prej nesh është përmirësimi i mentalitetit të rinjve dhe i futjes së frymës së vullnetarizmit. Pra dhënies së diçka nga vetja jon, dhënies së kohës son, dhënies së angazhimit të energjive tona, përzihen disa lloj problematikave të cilat në një kontekst të caktuar mund të jenë shumë të lehtë për të zgjidhur. Kërkojnë thjesht një angazhim, organizim dhe një ide të mirë për të bërë diçka të bukur. Kjo është edhe arsyeja, një ndër motivet kryesore, domethënë që na shtyn ne si grup rinor për të dhënë diçka nga vetja jonë, për të ndryshuar mentalitetin dhe për të krijuar diçka më civile, më parimore për qytetin tonë. Sigurisht që problematika ndryshme kërkojnë një zgjidhje qoftë monetare, financiare dhe shumë dimensionale, por ndryshimi mentalitetit është ndjenja më e madhe dhe ndryshimi më i madh që pritet, domethënë, të cilë ky angazhim i joni. Nëpërmjet angazhimeve të ndryshme, projekteve të ndryshme dhe rritjen e përfshirjes së të rinjve. Fationi përmendi faktin që zgjidhja e një problemi ka dhe atë domosdoshmërinë e faktorëve të tjerë. Por ama mjafton edhe duhet dhe dëshirë ndonjëherë, duhet dhe vullnet. Duhet edhe pak, nuk e di, ne themi qytetari. Nuk themi edukat morale siç kemi pas thënë dikur, po themi qytetari. Duhet edhe pak qytetari. Kjo qytetaria, çfarë ka në thelb? Thotë
Mbase si termun duket shumë i lartë, shumë i madh, por është thjesht integrimi i atyre elementeve që ata marrin në teorinë e shkollës me prakticitetin që bëjnë. Qytetaria shpreh edhe nëpërmjet vullnetarizmit dhe ju e thatë, por vullnetarizmi nuk mund të jetë proces i anshëm, sepse do presësh edhe të marrësh. U përmendën këtu që nuk është se do të kesh vlera monetare, po do të kesh vlerat eksperiencës, vlerat kontakteve, të njohjeve e kështu me radhë. Përgjithsisht edhe nga strategjitë që ministrit hartojnë edhe në Shqipëri, po shihet mundësia e një ligji për vullnetarizmin dhe mënyrën se si ai mund të funksionojë në kontekstin shqiptar. Por të paktën grupet rinore aktive ose individët e rinj aktiv e kanë kuptuar që vullnetarizmi shërben atyre në efekt afatgjat, mund mos shërbej sot për sot vullnetarizmi, por shërben. Le të marrim një krahasim shumë thjesht. Çfarë kanë më tepër europianët apo amerikanët që vinë dhe vullnetarizojnë në Shqipëri? Kemi parë shumë individ që janë të huaj dhe vinë në Shqipëri për një ose dy vjet dhe bëjnë punë vullnetare. Vullnetarizimi është në thelb që ti merr një eksperiencë, merr një kualifikim pune, i cili të shërben në karrierën tënde, në CV-n tënde, që kur të kthesh mbrapsht në vendin tënd të gjesh më lehtësisht një vend pune. Edhe në këtë logjik, në kushtet kur bëhet shumë e vështirë në Shqipëri të gjesh një vend pune, fakti që ti ke hapësirë dhe mundësi të punosh si vullnetar, kjo do të thotë që ti specializohesh në diçka dhe nesër pas nesër kur konkuron për një vend pune thua unë di ta bëj këtë, sepse kam këtë eksperiencë vullnetare. Pra fiton aftësi mundësi dhe jep diçka komunitetit, jep diçka komunitetit, shërben dhe bëhesh një njerëz vlerësuar. A nuk është kjo fjala që ju përmendët, qytetari? Thelbi qytetarisë kjo është, që ti jesh i dobishëm për komunitetin, po njëkohësisht kesh grumbulluar eksperiencë edhe për veten që të shërben për karrierën tënde personale dhe profesionale në të ardhmen. Nuk e di, dua ta mbyll me një notë, le të themi, pak optimiste, më pëlqen optimizmi. Ju do ta vazhdoni këtë punë që bëni? Është më e mira përgjigjen të rit. Patjetër. Patjetër. Po. Patyshim që po, sepse siç tha dhe Mirjam, është e gjitha ajo, ai sodisfaksion, e gjitha është ajo që mendohet për të ardhmen. Unë mendoj për të ardhmen pavarësisht se në këtë moment nuk marr asgjë, por përfitoj anën time morale, anën time me gjitha të personit të tim, me personalitetit tim, falni. Por zdiskutohet që për të ardhmen është ajo që unë pres të marr. Migena, do ta vazhdosh? Nuk e di, deri kur të kesh mundësi, sa një angazhimet e jetës nuk dihen, por normalen. Nëse do më shterojnë idet, atëherë do të shteroj dhe vullnetarizmi. Me kaq mund ta them. Arban? Atëherë un kam një kohë të gjatë që jam vullnetar dhe mendoj që do ta vazhdoj. Për arsye se si që diskutua sot, kam parë ndryshime. Dhe pse jo, mund të vazhdojmë, të përvojmë dhe të ndryshojmë akoma më tepër. Fatjan, juve, do vi dita kur ne nuk do kemi më nevojë për vullnetar, apo njeri ju duhet të bëjë diçka për shoqërinë, për vetën e vetë, qoftë edhe duke mos qenë më i ri, do? Mund të shohë diçka që vullnetarizmi i Fationit do vazhdoj deri në moshën zyrtare të rinjve. Pastaj më pas do vazhdoj. Do jetë vullnetarizmi një model tjetër. Një model tjetër. Pra, në gjykimin tim vullnetarizmi duhet vazhdoj gjatë sa personi të ketë mundësi fizike dhe sa të ketë energji dhe ide për të bërë diçka të bukur. Sigurisht të rinjt kanë më tepër besoj energji dhe ide dhe kanë disa nevoja dhe problematika dhe vullnetarizmi tyre i modelon ata si qytetar dhe si individ për t'i përgatitur do më tafë për jetën dhe për qenë me civil. Mirjam, unë doja ta mbyllim bashkë, nuk e di. Besoj se idejt kryesore këtu dolën, sepse grupimet rinore mund dhe mos ngjajnë me njëri tjetrin dhe hapësira që ata të kontribojnë në shoqëri është shumë e madhe. Mund të jetë angazhim qytetar, mund të jetë vullnetarizëm, mbajnë parasysh që këtu që grupi është i hapur, ka individ që vinë, vullnetarizojnë intensivisht një muaj, dy muaj, pasaj largohen. Po, si vinë shumë të tjerë. Ti mund të kthehesh pas 2 vjetësh, pas 3 vjetësh, pas 5 vjetësh dhe thua kam kohë të lirë, atëherë dua të bëj diçka për komunitetin, për shoqërinë. Kështu që pozitiviteti këtu është jo vetëm ça ti je për shoqërinë, por është një model i mirë për të thënë individëve të tjerë që të qeni pozitive dhe aktive dhe i vlefshëm shoqërisht ka impakt gjithmonë. Në këtë kuadër unë ndesha t'i bëj thirrje që grupimit rinor Durrës t'i bashkohen sa më shumë të rinj, gjithmonë brenda mundësive të tyre, pa i prekur interesat e shkollës, sepse kjo është një punë që bëhet jashtë hapësirës së shkollës,
dhe gjithmonë te këto aktivitete do të ndjejnë sigurinë, do ndjejnë bashkëveprimin, do ndjejnë sa përgjithshmërinë qytetare, aq edhe autonominë e ideve të veta, dhe grupet të tilla janë gjithmonë të hapura për ide kreative dhe në mundësi të zhvillimit të gjithë secilit. Dua të theksoj edhe një herë që prioritetet e sotme sikurse u ngritën për rinin këtu mund të jenë gjetja e një pune, sepse papunësia e të rritë është në shifra të larta, mund të jenë koha e lirë se si të shpenzohet në mënyrë sa më të duhur, apo mund të jetë hapësirat për proceset vendimarrëse për të përfshirë, nëse këto prioritete mund të ndryshojnë, gjithmonë shoqëria nxjerr prioritete të reja. Dhe gjithmonë do të ketë breza të rinj që do të jenë aktiv edhe në kohë, edhe në energji, edhe në specifika për të zhvilluar. Kështu që kjo është një proces pa mbarim. Të rinjtë e sotëm bëhen qytetarë të rritur, vinë ata që janë adoleshentë dhe bëhen të ri, kështu që jeta rrjedh me ritme të tilla që gjithmonë krijojnë hapësirë dhe mundësi për të zhvilluar. Atëherë mos mbetet gjë tjetër veç se t'ju falenderoj. Miriam, faleminderit që ishit prezant në studio sonte. Arban, faleminderit. Nigena, faleminderit. Volbona, faleminderit dhe juve. Fatjan, faleminderit gjithashtu. Të nderuar teleshikues, ishim bashkë me një grup të rinjsh nga Qendra e Zhvillimit të Shoqërisë Civile. Diskutuam projekte të ndryshme që ata kanë zhvilluar, projekte të cilat në thelb kanë dëshirën e tyre për t'i ofruar diçka qytetit, kanë dëshirën e tyre për të theksuar akoma dhe më tepër nevojën që ne kemi si shoqëri që të bëjmë diçka për të mirën tonë përbashkët, të theksojmë nevojën që ne duhet të bëjmë edhe diçka qoftë edhe vullnetarisht. Me këtë notë, me këtë dëshirë që të realizojmë sa më tepër, të ndërtojmë sa më tepër, bashkë me të rinjtë, që edhe ata të përfshihen gjithë janë më tepër që ne të gjithë përfshihemi, unë po ju them natën e mirë dhe miropafshim.